Atëherë, zoti Sobjani, çfarë do thot vizita e admiralit NATO-s në Kosovë? Çfarë mesazhesh përcillen qoftë nga vizita, por edhe mesazhet që janë artikuluar në takime? Po, po i shohim këto ditëve të fundit, kemi disa vizita të niveleve shumë të larta që po i bën Republikës Kosovës. Fillimisht e patëm vizitën e drejtorit CIA-s, dje e patëm admiralin apo shefin e forcave në Napoli, ndërsa sot do e kemi edhe ndim sekretarin për operacionet NATO, si cili do vije në Kosovë. Pra, krejt këto vizita, si pas mendimit tim, bën vazhdën e rritjes retorikës me tendencë të përkeqësimit situatës së sigurisë në rajon, marë parasysh se kjo do ketë ndikime të drejtë për drejta edhe në interesat geopolitike dhe geostrategike të SBA-s dhe aliatëve të saj, ku përfshihemi edhe ne, pra edhe Shqipëria dhe Kosova. Ju kuptoj, por vizita e admiralit të qendrës të komandës në Napoli padyshim është një mesazh mbështetje apo le të themi ka sjell udhëzime për Kosovën, paralajmërimin njoftime si drejtori CIA-s, që presupozohet që mund të sjell mesazhe që rrezikojnë dhe cënojnë gjithë rajonin nga ndikimi rus. Po, nëse shohim vizitën dhe vendet cilat i vizitoi drejtori CIA-s, çfarë tazim mund të konkluduosë se vizita e tij ka pas bëjmë me sjelljen e mesajëve të qarta, pra të drejt për drejta, për tre aktet, apo tre lider në rajon që kove të fundit e kanë rrit këtë retoriken konfliktuose, nëse mundet me tonë, cila mund të përkeqësoj situatën e sigurisë. Pra kemi po vizita është bërë në Bosnjë, në Serbi dhe në Kosovë, dhe trija këto vende po shfaqin potencial për destabilizim situatës së sigurisë. Marë parasysh se në Bosnjë e kemi një dodik, i cili është vegël e Putinit dhe Vučićit, dhe kemi një Vučić në Serbi, cili në një forma vë tjetër është regjisori i përshkallëzimeve apo destabilizimit të situatës së sigurisë në rajon, pasi që i njëti ka dhe përvoja të drejt për drejt, edhe gjatë viteve të 90-a. Në këto çështje dhe e kemi edhe vizite në Kosovë, ku sfundmi Kosova, me theks dhe qanqeveria e Kosovës, po shpërfaq konfrontim të hapur me aleatë tonë, pra me ata cilët janë garant kryesor të rendit dhe sigurisë në Republikën e Kosovës dhe sovranitetit teritorial të Republikës Kosovës. Pra, të trija këto vende, drejtori CIA-s ka sjellë mesazhe të qarta që unë mendoj që përveç mesazheve i ka njoftuar edhe me pasojat e mundshme, nëse nuk ndrojnë retorikë liderët e këtyre tri vendeve, pasi që mesazhet kanë qenë për liderët dhe jo për vendet në tërsi. Marë parasysh edhe deklaratat e fundit të ambasadorit amerikan në Kosovë dhe zyrtarëve të lartë amerikan, ku kanë fillu që ta në bëjnë dalimin në mes të popullit Kosovës dhe qeverisë Kosovës, kur në deklaratat e tyre shohim shpesh që deklarojnë që nuk kemi probleme me popullin e Kosovës, po hap tazi po shpërfaqin probleme me qeverinë e Republikës Kosovës. Dhe në vazhdim e kësaj është edhe, besoj edhe vizita admiralit apo shefit të forcave në Napoli, i cili njëkohësisht dje u bë edhe një lëm ku unë njoftua se edhe kontingenti amerikanit forit në Kosovë do rritet edhe për 100 ushtarë. Pra gjitha këtu... Qëfar do thotë kjo? Qëfar të regojnë? Pikër ishë pra, këtu duhet ndalem. Qëfar të regojnë gjitho lëvizje? Po këto lëvizje po të regojnë që ka shqetësime serioze për përkecim të mundshëm të situatës e sigurisë në rajon. Dhe sigurisht se kjo më supaku i konvenon aleatëve të Republikës Kosovës, pro aleatëve tonë, SBA-s dhe NATO-s, marë parasysh se në Ukrajinë është një luftë e cila veç nuk po i shihet ende fundi, dhe në kur më afër se tani në këto viteve të fundit nuk kemi qenë afër një konflikti me përmasa më të gjëra në lindjen e mesme. Pra sigurisht se Putinit dhe Rusisë do i konvenon të shumë një konflikti mund shumë në Balkan apo në rajonin tonë, mirë po në asë një reform nuk i konvenon dhe ja komplikon objektivat, arritjen e objektivave geostrategjike të partnerve tonë.
Pra këtë të vizita që po i shohim, janë shpërfaqje e rritjes së brendës së partnerëve tonë për ndonjë përshkallëzim apo tensionim deri me pikën e konfliktit të situatës së sigurisë në rajon. Apo si duket qëndrimi i qeverisë Kosovës, zotë Sopiani, pas këtyre vizitave, ka ndryshuar diçka në diskursin e Kurtit, nisu që dhe nga ura ibrit, hapi apo jo, e urës, por dhe në qasje tjera që kanë pasur për plasit vardueshme me partnerën ndërkombëtar? Po, unë kemi mujtë me po atë që me tekst veçantë, Kryeministri Kosovës ka ndru retorikën pas vizitës drejtorit CIA-s, pasi që shumë rol po përmendet fjalla urë në deklarimet e ti, për kundër fakti që sot në mledhen e qeverisë u diskutua për urë, mirë por nuk pat asë një tazam zotim për ndonje hapja për mbylljet në të armën e afërt. Po është mirë me e theksu se sa i përket urës, ura në fakt është e hapur, mirë por nuk është e hapur për qafullimin automjeteve. Dhe onë sa e kam parë, nuk është problemi të ura, a kalojnë automjetet, a nuk kalojnë, po problemi është tek retorika populiste prapa ures, apo prapa fjallorit që po përdoret në lidhje me hapjen apo mos hapjen e ures. Për kundër asaj që prapo e theksoj që ura është e hapur, dhe janë edhe dy ura tjera cilat shfrytëzohen regullisht për qarkullim të automjeteve për dhe nga pjesa veriore e Republikës Kosovës. Por, zotë Sopiani, duke parë, po, ndjesi u ndërpreva. Po ashtu edhe në Serbi, e po në deklaratën e Vučić, pas takimit që e patë me drejtorin e CIA-s, i cili shpërfaqe një zotim nëse mundën me thonë që nuk do të ndikoj në asë një reformë në tensionimin e situatës në rajon, për kundër faktët që ai është i mirë në këto lojra, dhe dinni po këto, ka përvojnë këto, po e pon që edhe ai ndryshoj retorika, apo fjallori i Vučić sa i përket Republikës Kosovës dhe me tekst veçan sa i përket edhe asaj ati projektit botës sërbe, sepse nuk po am shumë fjallë që ndërlidhen me projektin e botës sërbe, për kundër faktët që ditëve të kalume apo muajve të kalume kemi pa shumë fjallor apo shumë deklarata që ndërlidheshin me botën sërbe. E qka ke mas interesanti ke deklarimi apo ndryshimin me njëherëshën dhe i Dodik, i cili me njëherë atë ditë pas takimit me pas vizitës e drejtorit CIA-s në Bosnjë, u deklarua se në asë një moment nuk është interesuar që të ndaj Republika Sërbska nga Bosnjë apo dhe të prish marveshën e drejtorit, të cila marveshën sigurisht se është edhe njona prej garancave kryesore për ruajtjen e stabilitetit në rajon. Por, zoti Sopiani, duke parë gjithë to lëvizje, do dohet dalëshën pak dhe të kushtria serbe, qëfar, se është diskutuar shumë, është artikuluar shpesher që po përgatit Serbia një tjetër sulm, një Banjska të dytë, janë duke bërë servitje në kufi me Kosovën, ka pasur alarmet zënë nga kryeministri, nga ministri i brendshëm, nga kryetari i kuvendit. Sa reale janë këto paralajmërime për një sulm të dytë të mundshëm? Po, ushtria sërbe veç prej pas luftës, pra prej vitit 1999, është prezente në bazat e saj për rreth kufirit me Republikën e Kosovës dhe vinde vitëve të fundit ka dhe shtim të numrave të tyre për rreth kufirit, si do që ata edhe ashtu janë në teritorin e vetë dhe nuk është që kemi shumë mundësi me i zvoglu numrin e tyre, po saj përket dërhyrje së saj në teritorin e Republikës Kosovës, unë e shë po thuaj se të pa mundur, e me theks veçant edhe ndo një përseritje të sulmit të natyres të Banjskës që e gri po vitin e kaluar, pasi që rrethonat në teren janë jashtëzakonisht më të jo favorshme për grupet të tila, pasi që i krijoj mundësi, po thuaj se minimale për një veprim që do mund kështë e sukses. Këtë e bazoj në faktin se kemi një prezencë shumë të madhe të pjestarëve të policisë të Republikës Kosovës në pjesë, kemi një rritje shumë të madhe të vigilencës, kemi pregaditje më të madhe,
dhe sigurisht se kemi edhe numra më të madhë të patrullimeve dhe edhe ristrukturim të patrullave, pasi që tash kemi numër më të madhë zotarëve policorë që të përbëjmë patrulla. Njëjtë në kohë kemi edhe një shtim të theksuar të numrit të forcave të këforit, me theks të veçantë të Amerikanëve, ushtrisë së Turqisë dhe Britanisë Madhe. E pse po e potencoj këtë fakt është sepse prej përvojës time të kaluamen gjatë viteve 99-2000 ta zonë, ku edhe kemi pas edhe kemi punu dhe kemi pas ndërveprim të çdo ditëshëm me pjesëtarët me theks të veçantë të ushtrisë britaneze dhe amerikane, të i njofë të ushtri edhe ka dishmërinë tyre për mos me leju dhe mënyrën e reagimit të tyre e shokë po thuaj se pa mundë ndo një mundësi për ndo një sënë të tilë, apo edhe nëse do kënë ndo një tentativë për ndo një sënë të tilë, sigurisht se do të deshtëjtë. Pasi që ushtri që i përmenda, këto njihen si ushtri që nuk janë të fare tolerante ndaj kërstimeve që duhen ndaj pjestarve tyre dhe ka mundësi që fillë i mirëgjuajnë pas taj pysin. E për këtë arsye e shot, po thuaj se të pa mundu, që asat janë minimalisaj për këtë kësaj. Duhet Sobjani, duke ndalur tek fuqizimi ushtrisë.